Mollo tutke mukke. Hej njerëz dhe mirë se vini me kanalin ton. Jemi të qysh knaqë sa që më bëra një. Unë jam Florenti edhe këtu me mu është gruaja më e bukur në botë. Gruaja jeme Florentina. Si mi po një kohë më të shtash, do me thonë 2 javë. Po sot jemi kthy, edhe jemi kthy kështu me një boom të madhe. Edhe po bojnë nga bukë për juve sot. Jo, sot e kam menu me bo pak do ushqim mbrëmje që bojnë na kur kemi kohë pak bashkë, se shash në ka orë puna pak më ndryshme, po punoj ma shumë, edhe nuk po shtijem bashkë shpesh. Edhe për që kina pas pak struggle, pak kina pas pak dështije, kemi pas pak me bo në Instagram, shumë për juve në kanë shku pëse se një aktiv në Instagram, pëse kështu, pëse ashtu, po tash jemi. Po, edhe sot apet po bojna në video këto në kozhinë, e kina bojnë një herë. Po. Edhe ju ka pëlqy për që ata thamë hajta bojna edhe një tjetër. Edhe sot kena me qitë baklavë. Mje keni ndëgju, ushqimet e kena shtu për baklavë. Mësh. Në kep. Gjëtja. Do mësh. Gjëtja. Gjëtja. Ju hajdore, kena me bo në lazonje që bojna në natë të shpia. Edhe Tina si pëlqen shumë, Tina mëra do me veti nesër në punë. Edhe ata shikazojnë që përgjeditëm na lazonjen tonë. Edhe, ako vini qëtë më orë. Hajdni. Tash e po kalduna që ju vynë për lasanje. Djatë blum. E kina morë mozzarella shpëtëni. është do me thonë qështë. E kina të vaj u liri si kur herën e kalum që nga ka duft. Qështu do bio do me thonë është mish blum është të lopes. Në kip. Këta që që këna thonë edhe herën e kalum da patligjon, domate. Kështu të bom krejt soptum janë lëm krejt. 2 shangarepa, karote, lazanje edhe uj. Ma shumë si duhet. Pak do uja shtojnë a zosës do me thonë kur t'i bojnë aq tash. Mas pori tash e filloj e gjina kepen. Edhe mishin e bojnë tani me kep bashk me shangarepa e pjekom edhe bo tani fantazi. Tash Tina do me thonë janis i bën qëto edhe fillojna me rreth. Po, edhe me përzi. Po, tash i gjuj do vajli me që kemi në vullë ka do shtë. Okej. Qëtu e kem do me thonë kepen dhe shangarepat, sak. I gjujnë tash këtu mbrenda. Era po vjen kep edhe po më lotojnë sytë so po munin. Kreme, shumë më lotojnë sytë. Edhe tash e presim pak. Përdi pak, si kur herën e kalume. Veç sot zbutet pak. Si zbuten pak, atër me njerë mishin. Edhe tani bëhet perfekt. Tina po ko qef sot njerës, te i pak kam jenë ka ti. Unë edhe Tina edhe pak i bojna 5 vjetë që jemi bashkë. Po. Edhe për shkakun që s'po du me menu njerës që Tina ka po dikun, edhe tani ka ble. Si ja kum ble ma herët, me thonë. Edhe pse pja ka dojt tash para se mi bo 5 vjetë, më thonë i ka ble dëso, si ja kum ble dëso semra. Amo po më vjen diqysh pa lidhje me prit deri ti ka dojnë tjerë që i kanë more tani me ka dojtë se ti ki pos ma për para. Edhe për qësa ja ka dojnë ma bune edhe pak. Në ja që përja i ditë bukin edhe i në pak si ondë. Amo këna bo pak ma shumë se ti në mërë me veti edhe në punë e të knoq, ja? E nëzinë edhe në punë. E nëzinë edhe në punë edhe bërë shumë. Një lazonje s'dija këni honë në herë. Provane, qysh e bojnë na provane. Dhe me thonë një kep, 2 shangarepa, soj ko që kjo? Kjo e ko 700 gram, dhe me thonë dikon 700 ml, jo 680 ml i ko 350 gram mish, edhe 2 herë mozzarella shtu, dhe me thonë
Qkash, ma shumë së vynë më thonë, është ju vynë edhe një fërtere. Ose një tengjere qështu, edhe një tepsi. Edhe ma shumë... Me tepsin e kem na gjomes, se duket ma ta bot gjithë ma mirë. Tash do më thonë njerës jo gjuj edhe mishin. Mishin këtu, se ja ka njës kept. Nuk e dhja muni e po asë muni, dhe që ka njës edhe kept edhe këtu i mbosh tash mirë, tamam. Edhe dhja mishin e blum, tash, mrena. Edhe... Bravo. Kështu. Në që është gjajme përshoj veç mund të përgati ty po dhe? Po ka. Ama dhe vaj. Gjuje. Bo, mjak. Ma gjuve gjishë kej. Opa. Dhe vaj në duhet. Dhe vaj? Bo. Unë e veç asistenti jam sot. Asistenti e mjekut. E pasën që të dhune në nënç? Po, gjithë që shtu i lenë. Që po tu? Gjithë i lenë në nënç. Se po tu që gjithë i lenë në nënç? Po ve një sot. Jo, sot? Jo, vjetë, okej. Ti po më ka zënë mu. Për shtu ushqime që shtu e dhe ti vetë. Për ushqime italiane, s'ka kush që ja shkon klientit, për një me. Mundi ushqime konë këni shepë, së mundi, këtë. Ja kishë që... Se mëroj bobestines kur vjen të në restoran. Ja mëroj kanë të makarona me do perime. Mish pule. Edhe me mish pule do më thonë ja mëroj do perime që shtë. Dhe makarona me perime. Edhe ato e ka herë do foto. Edhe ja i pëlqen, shumë i pëlqen. Perime shumë i pëlqen që i ushqim. Edhe ja qënë tina si qpesh ja qënë. Po tani më tha... Gjikon të trejten atë premë. O pun. Edhe mundu tani me përsit në italian tjetër që ato makarona. Ma ka që një foto, tani e kom vita baba ti ka kojt, ta jo si të Florenti. O bo. O bo dhe shpërejti dhe më thonë. Bravo. Edhe tash me këto ajlojna pak me vlu. Ja qesëm pak do kryp, pak do biber, do vegje që shtu që ka me qitë. Edhe kja zosja dhe me thonë, është ka bëhet shumë mirë. Shumë shpejt të bo, nuk e dija muni me po as muni, veç që këshu në njerë. Për një më gjithë, kjo si fshin shtërë? Po, ama thiken, ama gjiponen. Gjiponen? Ama pencetë. Ama po që shë. Dorzat, e ki vish dorzat? Okej. Dhe me thonë një është që shtu njëherë. Edhe po, baba e tinë sa një kështu tinës një foto dhe një leo do këshin... Thota pa zot pa kur gjejsh. E kam diqysh pasion e kam diqysh o për një me kësha pos qef mjo thirë e më pa umër bashkë. Edhe një që e bëj shumë thjesht, po diqysh del mi, nuk e di pse, mu më pëlqen që shumë atë shumë ti. Kesh i ka njëra me nomë në teens. Aja mu nomë në gjithë unë me to shtyna pak diqysh di pse. Gjithë ko qef mi di receptet gjithë. Edhe i thomë ka njëherë hajtë ta qoj receptin, po nuk ja të qoj. Edhe tani është muat. Që ta ku të shre që t'vjet një zeme. Ka njëherë veç për ajgore se më shtën Tina që shtu. A, Tina qre, ti kita qef me mu t'ka parë. Ja, ka njëherë veç për i non, jo për i non të për ajgore, se më thot Tina që shtu më thot, nuk e bo veç, a petë ku mi qitë kjo peshet. E një të bo, tha. Edhe unë vetëm zdia qa keni homër, sot. I thonë valoj një kumaru sot da makarona me... Zdi ona, gjysh shumë bjen men. Kina umër si se janë, bu që ja përzin, krejt. Hajdi që se të përqori njës tani. Ku me shku? Nejse edhe i thonë për shemë i kina umër da makarona me këpurdha... Me kumpira e kumpira, e këmbo kështu, e këmbo ashtu, aja veç më gonë. Ma më me që ka njerë dhe i qkruun, po se jam i sigurt. Mama i shkruun? A i shkruun e mëzi që ato recepte si ti do se ka njerë veç ja futi që ashtu. E mas shumë ti qkja që e kështu, ne? Shumë në qkjo më shtën që... Jo që më shtën, po ko qef shumë me... O për në me bujnë shumë hajgore me njën të herë. Shkruan njerë që kjo është biberi ma mirë i zi. Piper, dhe më thonë? Piper i zi i bluar. Edhe është një zezak këto. I zezak shë? Zezak. Nalë qës? Në shët Afrikës, është në. Nejse për shemë i thonë, i kum qitë sot me brokoli, ja kum qitë pak mango, i kum qitë pak... Zini qysh i bëj?
Shnet. Qaj ka vë. E që më kishë? Qaj. E që më kishë ma shumë ty? Po di. Me Sokratin. E kemi një pëndorë që t'nis. O, zëmë! Misë kërëzoj për më kishe. E kemi një pëndorë në atë që t'nis në lokal. Edhe aj që shtë i vjen diqysh më tesh shumë për biberit. Edhe një dit e mura ato hekin kur biberi mrena. Kina se të me thonë që shtë e kina plot në biber. Edhe shkua taj ku punon edhe shkua që shtu pak si që shtu të push. E u që biberi për pjet. Edhe aj njerë nejti, s'ta kur gjesh. Vesh kur e poshqe për më mëse të rritha, dilta që ato. Edhe u shku për mas e kalo syth nga 2 minuta në uj ato, o tesh, unë s'ku mujt mo. Njerës që më dek të kish. Per i me, kush të mnje mu privat, kush të mnje mu kështu. Ose kush vjen një mështeria, kush vjen, jom shumë njeri që ko qef me bo i gore, ko qef me bo humor, ko qef me kesh, ko qef me pozi qysh një... Ti kajti shtën me kish këtë ma rishit mi, po, kajti shtën me kish. Edhe sës më kishet me atë puna, mu më dhët me kish. Qamet! O ma! O sa ti këtë Jo njës nuk e di qysh, jam vet një person shumë i qelt. Edhe nuk kam marak me kon im shelt, im rrallë qështu. Për që ta më dyqysh edhe në punë kur jam tash, se do më thonë më këtio pet në restoran, më vjen shumë me kish. Një luk? Pse? Se kime kërku. Të rejzëm tash dhe të rruglin nga për njëzë që të njotët. Oh, fatur. O, që. Bravo. O, në shtë dhe të du me kopa të të. Po. Qa boj, e kemi qitë mikrofon? Njerës të qysh për shë. Isha tje! Që këthina, ti në ka të se e kam mikrofonin dorë. Për mundi ma mirë. E dhe mi pse është që të naltë në gjithë të mikrofoni. Edhe për kur për qesë që shtu, po më të mojë që është në dorë, nese. Qëtu do me thonë e kina thash sosin, në 7 që është, që kom qitë vegetit në onë është, ja ka njësë ka dorë po vlonë, edhe nuk i vynë ma shumë ku me qitë me lazonje, ja ka dojnë të shatë të shqirë bojnë lazonje, kërku ako krybë, kërku, hajtë, nësë të të praktika? sa ma fruna që ka shumë largi, hajtë, kërku. Vesh mos kryp mumi. mos gëraj që... Me do vegetja kësha qitë. E kryp pas koha? E më vejshë në nalë se bolë më kryp. Ma mi ma pak, të një qëta të O je keqe. Ajde. Okej, shijem pas pak, po jo me dorë pak. Ata këshu një... Edhe tani zame, edhe kur jo kalëzën njëzve qësh është? Ato senet kur e kina pauzën e... Mirë, kur të shtë në fort, po. Qëre. Po mollo tutke, mutke. Të slasisht turke, murke, këme në mërë ashto. Nejse njerës tash edhe pak o kry zosi. Kërku edhe njerë, zame? O me taj kërë edhe njerë? O, pëll, së në zetë, pëlla pëll. Sugoj, hajtë ama. Sos është për? Nja 15 minuta. Ma shumë, ashtu pak. Në po mërë me djaqë, më shumë. Tash, unë e këtash që këna e fshi, edhe... Apo një ju kalzoj ato senë që mi ka bëj, si mi ka bëj të djerin, të tani fshi këto. Edhe është jem tani ma vuna pet. Ka dole. Po, bravo. Këqyrni. Këqyrni njerë. Do me Ajo të thonë, bukra. qërni. Për një me, tash që ku në fundit që apo kam qef me i vesh në gjodnës edhe dhe qësh kështu. Amo ki qef, edhe prapë se prapë ki qef me vesh një kështu qizme, kështu që janë. Po, qizme. Edhe njerës shkruni tash në komente, se e di që ju pëlqej,
Po shkruan në komente çfarë toja me Gjitina. Po tash Se shikoj. ka domethënë tojat e zeza. Krilloj. Zeza. Për ta qesh shto pak. I kam tinta, Domethënë ka tinta, edhe të kaltra. edhe si ngjyrë e kalës për qelë për Ma mërmendje që kanë bu me qëto bashkë të më, Po. kaltër. Edhe mërmendja e kalë ta i zhduk për menim temin, Po të i zhduk mas njëre. Edhe për një men nuk është halo hirë për jakë në dimnit, sepse po të buhet dimen, Po s'ka sot i asë kena të një pas më. 10 gradë i kena Sot të pas. konë fëtat. Edhe po shiten Shumë shpejt. shumë shpejt. Ka do tash. Tash që kjo është jakë, e di se s'kom ju pëlqy në ashta, ama më këmë pëlqen edhe që është Vesh tani një herë. Qërne. O pa thërë gjë. E gata shumë. Pa i vëshë një herë? Nuk më shkojnë që është të duke Shkom të veç, falida dhe në ka du së e gata është. Se për një me, jakë në qkurta për dimen të bojnë heq. Tina nërë shumë. Shumë nartë. Për i me Tina është person që nërë shumë. Tu, tash e kam gjithë ka jo me mlume, edhe kom të këqërne. Që shbu duket me qëta outfit pali edhe këqër me Mirë po duket. Për me, nërë për duket shumë mirë. 4 ore. Tepër është mirë. Kjo është Në filmet North North Face. Face, po. E për një me tepër nëzit është e mirë, edhe qa është e mirë që me mlon krejt kom. Tani nuk natë shumë. Edhe Tina ka dosh një njësishme me gjetë pi North Face, se Po. po pak model tjetër po pa shit shumë shpejt. Po mos ishne. Edhe s'ekziston, dhe më thonë nuk mundesh me ble. Po me i kështon. Edhe kina pas fat qëto që kina ble, dhe më thonë për të. Po. Edhe... Dy festona i këtë mirë. Po, dy festona, po i kom edhe të sene tjerë. Aty i kom përësit e Pretty Little Thing. I kom shti nërë me lopë që asë moj mi kalzu. Po, amo që kene qef, në Instagram kom i postu tani e këtu... Jo, Me bo nashta. hall, me bo. E bëj një hall, ju kalzoj edhe shinit të një outfitat. Edhe tash e dy festona. Që mi ka që një firmë. Festoni par është që kjo. Edhe kjo dyshysh për vjesht, shumë i bukur. Shumë i bukur është, këto që ko këto. Lokën a tu të më? Jo, që shtu? Jokën. Jokën. Po. Pullat. Edhe ngjyra tepër mirë, tash që shtu me Me që gjamper kombinohet mirë. Jo me gjamper. Hallauke. Edhe qizme. Ose Jordan. Po. Edhe naj kësish në mantel. Që të mantilën që ki. Po do këto tjerë që i kom do. Do këtë tepër mirë. I tjetëri është që kjo është pak ma elegant. Kjo dvynë që të dvynë edhe një rëp, edhe do këtë perfekt. Qëto një rëp, sa e do këtë ma mirë. Këtu me ka që një firmë Thirët Naked. Edhe që keni qef, tashti që t'jo, më do këtë ma mërmenja, ku me postu një foto, një haul. Edhe ju kalzoj tani një kod, sepse mundi tani 15% mi shparit të Naked. Mirujt. Po mirujt. Që keni qef, nasha në e fiston me bli këto a këto, ose në tjetër. Mundi... Tash që kryj lasagna, në që shtuft edhe pak ma herët me ndërë. 15 minuta po mrena. A mu qërën e tash që shtu doket. Tash vinë edhe 3 komentit më të bukrit. Se u këna... Njerëz dhe më thonë tash u kry lasagna, edhe që që ka dojë Tina. Uj, se nëzit është se më. Pak në nëzit ka kom, po ju shumë. Ti ke kërkuj pak do gjatë. A përdo në ti pak me kërkuj do gjatë? Me lasagna pak? Ja. Një për doket. Kërku ti. Hape kujnë. Për, ha? Ata më bo mirë. Shumë e mirë të më. Njerëz që dëshëm një thonë hale para se me përfundu video në me ka 2 komentet. Të martën jemi live në ABC News Albania. Shikone, mos harroni me shiku, jemi live prej 4-ve, emisioni pas ditës me Ermal Peci. Që në qepin a pa? Komenti i parë nga video i fundit që na ka pëlqyer shumë u kon nga fitore Bytyqi. Faleminderit shumë fitore edhe të përshëndesim unë edhe Tina shumë. Shpresojmë që je mirë edhe shihem në videon tjetër. Tash ty i dyti është nga Valdrina me Dini. Faleminderit edhe për teja. Edhe Tina na jepë don shumë. Po, edhe në ty. Edhe për ty Valdrina, shpresojmë që je mirë edhe të përshëndesim unë edhe Tina nga zemra. Inshallah i mirë, faleminderit shumë që na shikon videot. Po, faleminderit shumë. E i fundit është nga Megi Qela, është nga Amerika. Edhe të falenderojmë shumë që na i kthyer videot tona nga Amerika, na jep shumë frymëzim edhe na kena shef në me orë në Amerikë.
shumë shpejt, nashta përfundon që ky virus. Po njerëz, kaq kemi këtë video. Nëse ju ka pëlqyer formati i video që po bëj në book, nëse keni çfarë tinën e po të bëj book në turtë në sen, shkruani në komente poshtë, shkruani në komente në këshill, çfarë keni qef nuk jeni hiç. Edhe përshëndetjem unë edhe Tina, shihom herën tjetër në kanalin ton. Përshëndetje ton, kalofshit mirë.